A ka qenë gjithmonë ndaluar që priftrinë të mos martohen, ose të kenë relacione të shumë? Jo, në kohën e parë, apostit kanë qenë të gjithë të martuar për pos Shënpalit, të Shënxhunit, dhe kjo praks me shekuj, kur është zbatuar që njerëzit të përkushtuar kanë dashur në tërsi të përkasin Zotit, atëre kisha e ka caktuar si ligj. Dhe kjo është ligj pozitiv i kishës. Kisha sot nesër mund të ndrojnë praksën e tillë, se nuk është një ligj hyjnor, por është një praks si mbarët prej kishës në krye me papën, me struktura tjera kishtare që i kemi. Prandaj, dikur nuk ka qenë kështu, me shekuj është kështu, sot nesër nuk përjashtojmë apo paragjikojmë që do tjetë apo nuk do tjetë. Por dëshira e priftit katolik është që zemra e ti mos tjetë endarë dhe mos tjetë e coptuar dhe mos tjetë e robruar, por tjetë e lirë në kuptimin e një përkushtimit dhe të një dashurijës, se Zoti është burimi jetës dhe i dashurijës. Dhe ai na aftëson dhe na mundëson ne që në tjetrin ne të shohim vllahun apo motrën tonë edhe më tepër vetë Jezu Krishtin, i cili thotë, çka do që i keni bën njeriu më të vogël prej mua, një fëmijë ma keni bën mua, nuk thotë çka i ke bën besimtarit, a çka i ke bën katolikut, a çka i ke bën krishterët, por çka i ke bën çdo njeriu. Nëse Zoti ynë, Jezu Krishti, identifikohet me çdo njeri, ne atëherë duhet në stilin e Nanës Tereze të mundohemi ta krijojmë kulturën e jetës. Ta çmojmë, ta nderojmë dhe ta duam jetën që ne i ka dhuruar Zoti nëpërmes prindve tanë, por edhe jetën e tjerëve, e mbi të gjitha jetës të japim shije, të japim kuptim. E shia dhe kuptimi jetës është dashuria. Prandaj, nëse ne nuk flijohemi dhe nuk dhurohemi në tërsi, nëse populli nuk na ka ne si model, si nuk jetojmë tash dhe këtu vetëm, ne jemi edhe në kohë edhe në hapsirë, por jemi të orientuar dhe të drejtuar ka amshimi i cili dashtas apo pa dashtas në pret gjithë neve. Ne tash me jetën dhe me stilin ton dëshmojmë për vlerat të cilat janë, do të thoshte Gjeqovi, të matanshme, të përtejshme. Nuk janë toksore, nuk janë njerëzore, por kanë karakter hyjnor apo kanë karakter të amshimit. Çfarë mund të ndodhë nëse një prift dashurohet në një femër të themi? Qaj, ma e normale në jetë është ajo dhe mund të ndodhë priptit, sikur mund të ndodhë qiftit martësor, e ka gruën e vetë, apo e ka burën e vetë, me në gjithët e një moment të tjilë ndodhë. Dhe dashurimi nuk është mëkat, që dikush të pëlqejnë, që të kesh ndjenja, që të kesh nevoj me dikan të bashkëndajsh jetën, por do të ishte mëkat të shkillet, e amshuara, e kushtuara Zotit për një person të përkohshëm. Sikur se do të ishte kuror thyrje nëse një çift martësor e mashtron dhe e tradhton me dikën tjetër. Prandaj, ne duhet të jemi të sinqert me vetë vetër, të sinqert me Zotin, dhe atër të sinqert edhe me njeri tjetrin, edhe në këtë njërë me sinqeritet, e sidomos me përkrahje për mirë, ne mund t'i përbalojmë të gjitha gjarat. Askush nuk duhet të ndinë vetë vetën i lodhur, i mërzitur, i raskapitur, apo i dëshpruar nëse është dashuru në dikan tjetër. Por atë dashuri që i ndinë për tjetërin dhe nuk është në kuadrë të asaj që është çifti martësor, apo martesa me cilin e bashkëndanë, apo për ne të kushtuar që i është Zoti, që i është kisha, që janë gjithë njerëzit, atëhere duhet të mendojnë, të bluajnë në mend dhe në zemër këtë çështje dhe të asfisnikrojnë dhe bujarojnë, sepse dashuria nuk është vetëm lidhja apo mardhanja trupore, epshore, seksuale, por ka edhe qinda e qinda forma dhe mënyra tjera të dhënjes. Prandaj, meshtari
është një burim i pashtenshëm i dashurisë, se është i dashuruar në Zotin, dhe atë që ka pranon për i Zotit, mundohet ta reflektojnë dhe t'ju adhurojnë të tjerve. Mu për këtë arsye, njerëzit të ne vinë me shumë besebë.